Дали Зиядин Селак е гласа на 5 мај во вториот круг на председателските избори? Сега ве прашувам лично како граѓанин. Како граѓанин? Сиќуетар. Под одвие песма ајде до та шифни. Еда он сиќуетар кам дрејтен ќе мендој, де та вендос. А дуат дал, аз дуат дал. А што си ќе убеја пел, те гјит ќуетар, ќе та марим вендимин вет, симбас даширës тюре, та далин дhe та шпрехин, ose forma se si do ta zjedhin ata vendimin. Kako lider në Aliansa za Albancite, shto bi rekle? Si kryetari Aliansës për Shqiptare, ne kemi vetëm një kandidat. Dhe kur e kemi dhenë për krahin profesor Rekës, nuk kemi shkuar ne edhe me kandidat tjetër opcional, që do e për krahin profesor Rekën, dhe pastaj në qofë se dhe të për krahin edhe dikën tjetër. Kjo besoj që është jo korrekte, nga qëfar do lideri partije politike, në të kaluarën, ne kemi pasë rastet të këtila, fatkecisht, ku lider partijsh politike kam bërë, kam pasë kandidat dë vetin për president në raundin e parë, dhe në raundin e dytë, pastaj me shushurima, u kanë dhe në urdër antarëve të partijsh që të përkrahin këtë ose atë antarë partije, kandidat për president. Kjo nuk ka përndodhë me aleancën për shqiptarët, ne kandidati i cili ishte në garë nuk është në raundin e dytë, dhe me këtë ka përfunduar çështja jonë sa i përket zgjedhjeve presidenciale. Je nema da upatite nikakov povik do glasačite koji što go podrža Blerim Reka vo prviot krug, vo presret na vtoriot krug, makar i da izlezat na izbori. Ve razbiram deka bi bilo veratno političko samoubistvo sega da povikuvate da se glasa za ovo ili za onoj kandidat. Dani, unë thash që qëndrimin ton final do ta keni nga mesi javës që vjen, do tjetë mbledhe e kryesisë qëndrore dhe do të ndërtojmë qëndrim si subjekt politik. Po personalisht, unë si kryetari aleancës, mesajët të cilat i kisha për t'i dhënë dhe isha shumë i qartë. I dhash gjatë kampanjës për derisa ishim me kandidat për president.